U aludua se nuk shkojnë mirë. Luizi sqaron raportin e Kiarës me nënën e tij në mënyrën më epike të mundshme. Ka pasur aludime të shumte në rrjetet sociale lidhur me marrëdhënien e Luizit dhe familjarëve të tij, dhe kjo nuk ka munguar as pak për të falendëruar të gjithë ata që besojnë tek marrëdhënia që familjarët e Luizit kanë me Kiarën, por edhe për të intimiduar persona të tjerë të cilët nuk e besojnë këtë raport. Prej disa javësh Luizi ndodhet në Amerikë, nga ku po mban koncerte me të gjithë shqiptarët atje. Aty u dha edhe fund zërave për raportin me motrën, ku publikoi një foto krahas saj dhe kunatit. Në mënyrën e tij origjinale ai ka sqaruar dhe raportet e Kiarës me nënën e tij, teksa ka qenë duke kënduar një sken. Luizi ka ndryshuar teksa tekstin e këngës duke thënë: "Kur nënën time Kiara se dhunon se ç'a bën kafe, edhe I çon kafe me limon", ka thënë ai ndër të tjera, duke dashur të tregojë edhe një tjetër se marrëdhënia e tyre është mjaft e shëndetshme.